Unë që falenderoj shumë edhe për mbështetjen dhe për besimin që më dhatë në konventën zgjedhore të Lëvizjes Rinore për Integrim, duke më zgjedhur dhe si kryetare të Lëvizjes Rinore për Integrim. Në konventën zgjedhore të Lëvizjes Rinore për Integrim, ashtu siç edhe ju ishit pjesë, ne diskutuam dhe miratuam dhe programin e LRI-s për vitet 2016 dhe 2020. Çështje të ndjeshme për të rinjt, jo vetëm për të rinjt këtu, po për të rinjt në të gjithë Shqipërinë, janë arsimi, punësimi, rritja ekonomike, përfshirja sociale e shumë ndjeshmëri të tjera, të cilat ashtu si unë që jam studente, por edhe ju i hasim dhe i ndjejmë çdo ditë në përditshmërinë tonë. Rinia meriton gjithashtu një Shqipëri me rritje të qëndrueshme ekonomike dhe me resurse që kemi ne në njerëz. Tashmë është shkuar që ne së bashku të ulemi, të diskutojmë për platformat rinore, të diskutojmë për politikat rinore. Ne kemi nevojë për ju. Vërtet kemi nevojë për ju të na thoni se cilat janë problematikat. Kemi nevojë për ju të na thoni edhe që këtu në rrethin e Matit, në Burrell dhe kudo ka nevojë për qendra rinore, ka nevojë për më shumë hapësira për të rinj. Okay, falinderit.